بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين فلندريم دل افضاتة تكوين الله وطفوشي بلوت أتا فلندرويم بريتي فالي دنديم كركويم مستندروار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Po takohemi me emisionin e radhës në këtë cikl të emisioneve vlerat të cilat i synojmë. Në këtë emision do të flasim për mbajtjen e premtimit. Pa dyshim një vlerë e cila i nevojitet të gjithë neve, pa përjashtim. Një vlerë e cila e zbukuron individin, një vlerë e cila i jep kuptim një shoqërie të mbarë, një vlerë e cila prodhon në vete edhe shumë të mira, kur njerëzit janë të sinqert në zotimet dhe premtimet e tyre. Nuk ka dyshim se mbajtja e premtimit si vlerë që po e flasim dhe që po synojmë në përmjet këti emisioni të bëjmë thirje që të vetëdijsohemi të gjithë për ballë kësaj vlere, është vlerë e cila duhet të na interesojë të gjithë neve, dhe kur e shfletojmë Kur'anin famlart dhe një herit edhe porositë profetike të Muhamedit alayhis salam, shohim se mbajtja e premtimit është një vlerë e cila te cilës i është kushtuar rëndësi jashtëzakonisht të madhe. Po filloj fillimisht me definicionin për kufizimin që dietarët islam i kanë bërë mbajtjes së premtimit. Kemi shumë definicione, prej definicioneve dhe për kufizimeve që dietarët e kanë për kufizu mbajtjen e premtimit është huwa sabru ala ma yabdhuluhu al-insanu min nafsi. Është që një njeri tjetë i atill që i mban dhe i realizon premtimet dhe zotimet e tyre është që ai të tregohet durimtar përball asaj çfarë kërkohet ai me jap nga vetvetja e tij. O yurhinu bihi lisana. Në fakt ai i cili prej tij kërkohet të mbahet premtimi, ai në fakt e ka vendos veten peng me gjuhën e tij. Në momentin kur dikush premton, në momentin kur dikush zotohet, deklarohet për një premtim apo një zotim të caktuar, ai në fakt e ka vu veten në pozicion në peng, derisa nuk e realizon dhe nuk e përmban premtimin. Wal khuruju mimma yadminuhu wa in kana mujhifan bih. Ndonjëherë realizimi i premtimit apo mbajtja e premtimit kërkon edhe kogja mund, kërkon ndoshta edhe sakrificë, mirë po, e rëndësishme është që premtimi të mbahet, të realizohet zotimi. Kur jemi tek mbajtja e premtimit, thamë në fillim, në fakt një prej motiveve kryesore që një person e nxit që ai ta realizoj dhe ta mbaj premtimin e tij është sinqeriteti. Atëherë në mënyrë të natyrshme vim deri tek pyetja, mbajtja e premtimit a është vetë sinqeriteti apo ka dallim mes sinqeritetit dhe mbajtjes së premtimit? Dietarët islam duke i analizuar këto dy koncepte, se këto janë koncepte në vete, kanë jap këtë përfundim. Mbajtja e premtimit është diçka më e përgjithshme përderisa sinqeriteti dhe njeriu i sinqert është diçka më e veçantë. Çdo premtim i mbajtur apo çdo realizim i premtimit është sinqeritet. Ndërsa jo çdo sinqeritet është edhe premtim i mbajtur. Premtimi i mbajtur manifestohet dhe shprehet qoftë në mënyrë verbale, me fjalë, po edhe me vepër. Ndërsa sinqeriteti ka të bëjë vetëm me fjalën dhe me anën deklarative, qoftë kur thush diçka apo qoftë kur përcjell ndonjë informacion. Këtë ndarje të hollë e kanë bërë dietarët islam kur kanë folur për këto vlera. Nuk ka dyshim se mbajtja e premtimit, sikur e tham edhe në fillim të emisionit, ka një rëndësi jashtëzakonisht të madhe, prandaj mbajtja e premtimit në fakt buron edhe nga sinqeriteti, po edhe nga drejtësia dhe korrektësia. E kundërta e kësaj, do të thotë e kundërta e mbajtjes së premtimit është kur njeriu tradhton apo nuk e mban premtimin, ndërsa tradhtia apo mosmbajtja e premtimit vjen si rezultat prej gënjeshtrës dhe padrejtësisë. Prandaj këto dy gjëra të kundërta në fakt burojnë dhe motivohen
prej këtyre elementeve që i përmendem më herët. Allahu te baraka wa taala në Kur'anin famlart kur flet për mbajtjen e premtimit, kemi shumë ajete në Kur'anin famlart ku Allahu na thret dhe na porosit që ta mbajmë premtimin, që ti realizojmë premtimet dhe zotimet tona. Për shembull, Allahu te baraka wa taala duke na thrit, duke na thirr dhe duke na nxit, duke na inkurajuar që ti mbajmë premtimet, thot në kapitullin Israjetin 34, ولا تقربوا مال اليتيم الا بالتي هي احسن حتى يبلغ اشده واوفوا بالعهد ان العهد كان مسؤولا فات الله ذو الجلال dhe ju mos provoni ti afroheni pasurisë së jetimëve në kuptimin e abuzimit derisa ata të arrin moshën e tyre të pjekurisë dhe të dinë të disponojnë me pasurinë që kanë trashëguar nga prindrit e tyre. Pas kësaj Allahu dhul gjelal meni rëthat, o alfu bil ahdi, dhe mbajeni premtimin tuaj. Innel ahde kana mas'ula, se gjdo njeri për juve do të përgjigjet për ato qëfar ka premtuar. I bie, kur Allahu subhanahu wa ta'ala thot dhe mbani premtimet tuaja, kjo thirje ka ardhë meni ere pas ati urdrit që të kujdesemi për pasurin e jetimve, për pasurinë atyre bonjakëve që janë në moshë të vegjël. Dhe dikush ka marrë sipër kujdestarinë e tyre. Ai i cili ka marrë sipër kujdestarinë e atyre jetimëve, qoftë i afërmi i tyre për nga gjaku, apo një kujdestar i cili ju ka besuar kujdestaria, Allahu te baraka ve teala thot dhe mbajeni premtimin që i bie mos abuzoni me të drejtat e tyre dhe mos e ndryshoni testamentin nëse u është lënë testament, ngasë edhe këtu ka mundësi të manipulohet, prandaj Allahu thot innal ahde kana mas'ula, ju do të llogariteni, do të jepni përgjigje për premtimet tuaja, për kujdestarin, për emanetin që i është besuar. Imam Tabariu kur rekomandon kët ajet, thot wa'ufu bil aqdi alladhi ta'aqaduna an-nasa fi as-sulh bayn. Ky ajet mund të shërbejë, thot Imam Tabariu, si një standard dhe një kriter i rëndësishëm edhe në ato marveshjet ndërshtetërore, po e zojmë kur një shtet me një shtet, apo një shoqëri me një shoqëri, apo një popull me një popull, janë në gjendje lufte dhe miren vesh që të ketë paqe mes tyre. Ky ajet mund të shërbej si një argument dhe një standard që kërkohet të respektohen marveshjet reciproke, qoftë ndërmjet shoqërive popujve, po gjithsesi edhe në mes të individve. Wa fima bejnë kumejda, thot Imam Tabariu, kjo ajet mund të kuptohet dhe është standard edhe në marveshjet tuaj reciproke mes dy individve, mes dy grupeve, mes dy shoqërive, mes dy popujve, po pse jo dhe mes dy individve. Imam Tabariu shkon edhe me gjatë, thot, kjo ajet mund të shërbej edhe si një standard edhe në marveshjet dhe kontratat e jure, kontratat e juaja që kanë të bëjnë me shitblerjen. Dhe çdo gjë tjetër, prandaj Allahu e përfundon ajetin thot innal ahde kana mas'ula, për çdo premtim, për çdo kontrat, për çdo marveshje ju do të llogariteni apo do të kërkohet prej juve përgjegjësi konform asaj, apo e respektoni marveshjen apo i përmbani premtimeve dhe zotimeve tuaja. Kemi një ajet tjetër në kapitullin Ra'd ku Allahu te baraka ve teala prap tutje na thret që ne ta mbajmë premtimin. Thot Allahu dhul gjelal, ajeti 19:20 Ar-Ra'd, e fa men ja'lamu annama unzile i lejke min rabbike l-haqqu, ka man hua a'ma, innama jetadhekkaru ulul elbab, alladhine jufune bi ahdillahi wa la jenkudun el mithaq. Allahu flet në fillim të ajetit, të rëgon se si Allahu jazbriti Kur'anin dhe të vërtetën të dërguarit, të ti, pastaj në fund thot, alladhine jufune bi ahdillah, dhe prej atributeve dhe virtyteve të besimtarve të vërtet, është se ata i përmbahen zotimeve dhe i mbajnë premtimet e tyre që i kanë në raport me Allahun fuqiplot, wala yanqudun al-mithaq, dhe nuk e shkelin marrveshjen apo besën apo zotimin e tyre. Imam Shaukani rahimahullah duke komentuar këtë ajet thotë mes robit dhe Zotit ka një marrveshje, ka një kontratë që ka të bëjë, kjo kontratë dhe marrveshje ka të bëjë me statusin e robit dhe të drejtën e krijuesit. Do të thotë robi ka pranuar se është robi i krijuesit dhe në momentin kur e ka pranuar statusin si robi i krijuesit, automatikisht ky status prodhon detyra dhe obligime. Prandaj, prej mbajtjes së premtimit është se ky rob i cili ka pranuar krijuesin e tij për Zot, duhet t'i kryejë ato detyra dhe obligime me të cilat e obligon krijuesi i tij.
wala yanqudun al-mithaq. Prandaj Allah thot dhe ata nuk i shkelin zotimet e tyre, nuk e shkelin besën e tyre, nuk abuzojnë me detyrat dhe obligimet me të cilat Allahu subhanahu wa ta'ala i ka obligu. Pastaj e kemi ajetin Fath 10 ku Allahu subhanahu wa ta'ala po ashtu bën thirrje ti mbajnë premtimet, wa man awfa bima ahada alayhi Allah fa sayutihi ajran azima. Gjithë ata që i mbajnë premtimet e tyre, ato zotimet që i kanë jap, qofshin karshi Allahut, qofshin në marrëdhëniet e tyre me të tjerët, thot Allahu do t'i shpërblej me shpërblime të mëdha për shkak të mbajtjes së premtimit. Pastaj në surën Maide, në fillim të kësaj kapitulli, në ajetin e parë, Allahu dhul xhelal thot: "Ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud." O ju besimtar, përmbajuni dhe respektoni marrëveshjet. Marrëveshjet reciproke që ju i keni ngrit ato marrëveshje, premtimet që i keni dhënë në mes vete, zotimet që i keni bën njëri tjetrit, aufu, përmbajuni atyre, mbushini dhe realizoni ato premtime, kështu e komenton edhe Sheikh Saadi rahimahullahu ta'ala këtë ajet. Ka edhe shumë ajete tjera të cilat flasin dhe thrasin për mbajtjen e premtimit, këto janë vetëm ca aludime në disa prej ajeteve që neve na thrasin që kemi të kujdesshëm në mbajtjen e premtimeve tona, si dhe në respektimin e marrëveshjeve, pikrisht që ka të bëjë me mbajtjen e premtimit dhe realizimin e zotimeve tona. Po ashtu kemi një numër të madh të haditheve të pejgamberit alayhis salam që neve na porositin, na thrasin, na inkurajojnë, na nxitin që ta mbajmë premtimin dhe ta realizojmë zotimet tona. Për atyre haditheve është edhe hadithi një ngjarje ku të regohet në kohën e Muavijes, radiallahu anhu, i cili ishte i pari muslimanve, kishte kalon të pranë disa vendbanimeve romake, dhe në atë bot, mes muslimanve dhe romakve, kishte marveshje paqeje. Dhe disa prej ushtarve të Muavijes, kur kalon në për disa vendbanime të romakve, fillun me shkelat marveshjen e paqes, automatikisht dikush prej këtyne banorve reagoj dhe kërkoj nga i pari muslimanve që të respektohet marveshja. Bilem reagimi i këtyre njerëzve nga romakët, dhe në thotë edhe pse s'kan qenë musliman, ka reagu, ka thonë Allahu Akbar, Allahu Akbar, wa fala ghadr. Allahu është më i lartë, Zoti është më i madhi, kërkohet për juve ti përmbani marveshjes, paqes, e mos e shkelni ato, mos e tradhtoni marveshjen. Kur ka dëgju i pari muslimanëve Muavija, menjere e ka angazhu një prist të muslimanëve dhe ka kërku menjere të mire në masa ndaj atyre ushtarve dhe të respektohet deri në fund marveshja e paqes që kishte me ata qytetarë romak në ato zonat e caktuara. Dhe në këtë rast, Muavija i thot ati personit të cilin kishte autorizu me shku me vëzhgu apo respektojnë musliman paqen, thot e kam dëgju pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thënë: "Men kana bainahu wa bain qawmi ahdin fala yashud 'uqdah wa la yahulluha hatta yanqadi amadaha aw yanbudh ilayhim ala sawa." Thot nëse mes musliman dhe një popull tjetër ka një marrëveshje, janë kanë bënë një marrëveshje, ka një paqe mes tyre, mos të shkilet ajo marveshje, mos të thehet, mos të prishet ajo marveshje, deri sa nuk përfundon marveshje afatet si kur janë marvesh, apo deri sa mos të ndodh prej palës tjetër të shkelet dhe të prishet marveshja. Do në thot, kjo është aj parimi, kjo është aj mbajtja e premtimit dhe zotimit që e karakterizon islamin dhe njëkosisht edhe muslimanët. Po shtu kemi edhe hadithin tjetër të cilën transmeton Ebu Bekri radiallahu anhu, ku thot, kala Rasulullah sallallahu alaihi sallam, man salla subha, fa hua fi dhimmetillahi, fa la takhfaru Allahe fi ahdihi, fa man katelahu, talabahu Allahu hatta jakubbahu fi nari ala wajhi. Allahu Akbar. Kjo hadith është shumë interesant. Thot pejgamberi alaihi sallatu wassalam, kush e fal namazin e sabahut, automatikisht ky njeri i cili fal namazin e sabahut, ky njeri miret në kujdesin e Allahut, është në mbrojtjen e Allahut. Allahu dhul xhelal e ka marrë në kujdesin e tij. Thot pejgamberi sahem, mos provoni me shkel kët kujdes të Allahut. Nëse ndodh që dikush e mbyt kët njeri, e privon nga jeta, thot Allahu dhul xhelal do të kërkon hak për to dhe nuk përfundon ky proces derisa nuk hudhet në zjarrin e xhehenemit ai katili i cili ka mbyt kët njeri.
lidhshmëria me temën tonë, se dikush mund të thotë, po cili është lidhja me temën tonë me mbajtjen e premtimit? Është se Allahu Dhul Gjelal ka premtu, ai i cili e fal namazin e sabat, është nën kujdesin e Allahut, është nën mbrojtjen e Allahut. Allahu ka premtu. Kjo është ajo marrveshja mes robit dhe Allahut, se Allahu thotë kush e fal namazin e sabat, zgjohet herët mëngjes për Zotin e tij, thotë unë do ta marr në kujdesin tim. Ai do të jetë në garancën time. Po nëse ndodh që ky njeri të privohet nga jeta, e vret dikush pa të drejtë. Bigajri hak, Allahu do t'i hap për këtë njeri. Allahu Dhul Gjelal do të lyp hak për këtë besimtar dhe nuk përfundon procesi deri sa ai katili vrasësi nuk përfundon në zjarin e gjehnemit. Do të thot, Allahu Subhanahu Wa Ta'ala ja jap këtë dënim këti katili për dy arsye, kuptimin e përgjithshëm. E para për shkak të krimit që e ka bërë, nga se e ka privu nga jeta një njeri padrejtisht, dhe e dyta pse pikërisht e ka shkel këtë marveshjen që ishte marveshje mes Allahut dhe këti robi i cili ka fal namazin e sabahut. Kemi hadithin e radhës të cilin transmeton Abdullah ibn Amr ibn al-Asi radiallahu anhuma, thot e kemi dëgju pejgamberin alisam duke thën, arba'un men kunna fihi kana munafikan khalisa, a i cili ka katër këto veti, a i është munafik, hipokrit i kulluar, men kanët fihi khasletën min hunne, kanët fihi khasletën min nifak, apo nëse ndonjona për këtune katërve, është prezent tek një person, atëherë pjesërisht, hipokrizia dhe munafikloku është prezent tek kënjëri. Idhe të umin e khan, e para, kur i besohet diqka, të rëthën, e shkel, o idhe hadde the këdheb, kur flet gënjen, o idhe ahede gader, kur premton, të rëthën, nuk e realizon, o idhe khasa me fejër, dhe kur ndodh me pas një konfrontim verbal me personin tjetër, eksplodon dhe i kalon të gjitha limitet dhe kufit e normales në mdhefin, në urejtjen, në armitsin, në dushmëllokun e ti, këta janë, transmeton Bukhariu, këta janë ato katër vetit të cilat e karakterizojnë personalitetin e munafikut, nëse dikush i ka këto katër, Allah në rujt është munafik i kulluar, nëse ndo njëna prit katër të ve është prezent të kënjë person, atëre pjesërisht një faku, munafikloku është prezent në shpirtin e këti personi. Dëgjoj në hadithën e radhës të cilën transmeton Abdullah ibn Omeri radiyallahu anhuma, i cili thot kam dëgju pejgamberin alayhisalam duke thon, idha jama Allahu bayna al-awwalina wal-akhirina yawm al-qiyamah yurfa'u likulli ghadirin liwa fiqalu hadha ghadratu fulan ibn fulan. Subhanallah. Thot pejgamberi alayhisalam, nesër në ditën e gjykimit, kur Allahu do t'u bën dhe do t'i bëj bashkë të gjithë njerëzit të parë dhe të mramët, gjithë ata të cilët kanë qenë tradhtar, i kanë shkel premtimet dhe zotimit e tyre, Allahu do t'u angrit nga një bajrak, nga një flamur. Dhe për secilin prej tyre do të thuhet, "Ky është filan fisteki dhe kjo është tradhtia e tij." Dhe me flamurat do të vijnë mbi kokat e tyre si shenjë identifikuese që këta në mesin e gjithë njerëzve të parëve dhe të mbrave do të identifikohen për shkak të këtij morali të shturur, për shkak të kësaj pabesie që këta e kanë bën jetën e tyre, qoftë në raportet, qoftë në marrëveshjet, qoftë në manetet që i kanë pas, kështu thot edhe Imam Nevevi, njëkohësisht edhe Imam Kurtubi vërteton një interpretim dhe një kuptim të tillë. Në hadithin e Aishës radhiyallahu anha thot Aisha, e kam dëgjuar pejgamberin alajhissalam duke thënë, inna khiyar ibadallahil mufunat mutayyibun. Më të zgjedhurit nga robrit e Allahut janë ata të cilët i përmbahen premtimeve dhe i mbajnë zotimet e tyre. I përmbahen premtimeve dhe zotimeve të tyre. Këto janë disa prej haditheve të pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, sikur dëgjojmë disa prej ajeteve, ne do të ndalemi, të bëjmë një pushim të shkurtër dhe do të kthehemi më njëherë me pjesën tjetër të emisionit inshallahu taala. Bismillah rrahman rrahim. Po kthehemi në pjesën e mbetur të emisionit, për gjithë ata të cilët eventualisht janë kyçur me vonesë në emisionin ton, po flasim në këtë emision për mbajtjen e premtimit. Një vlerë shumë e rëndësishme, një vlerë e cila i nevojitet individit, familjes, shoqërisë, në çdo qytetari pa përjashtim. Përmendëm për kufizimin e dietarëve, përmendëm rëndësinë e kësaj vlere. Pastaj përmendëm disa prej ajeteve nga Kurani famullart ku Allahu na thret dhe na inkurajon që të mbajmë premtimet tona,
t'i realizojmë dhe t'u përmbahemi marveshjeve dhe zotimeve tona. Pastaj, përmendëm edhe një mori të haditheve të pejgamberit e sëmë që flasin në këtë drejtim. Po ashtu kemi shumë fjalë të mëdha nga eksperienca e muslimanëve të parë të hershëm në lidhje me këtë vlerë. Për shembull, thotë Ahnefi ibn Qaisi rahimahullah, wala wafa'a likadhubin. Nga njeriu gënjeshtar mos prit me i mbajt premtimet e tij. Al-Asma'i një tjetër thot: "Idha aradta an ta'rif wafa'a ar-rajuli wa wafa'a 'ahdihi, fanzur ila haninihi ila awtanihi wa tashawquhi ila ikhwanihi wa bukaihi ala ma mada min zamani." Është interesant që i ka vendos disa kritere në lidhje me mbajtjen e premtimit. Thot, nëse dëshiron me e ditë një njeri sa është i sinqert dhe sa ai i mban premtimet dhe sa i përmbush zotimet e tij, thot, shiqo këtë njeri sa ka mallëngjim dhe mall për vatanin e tij. Pastaj shiqo a është përmallu për vëllezrit, shokët, miqtë dhe dashamirët e tij, si dhe a çon për të kaluarën e tij. Thot, shiqo si u ka qas, kësaj vlere, ky burr i madh. Po ashtu thot një fjalë urt, thot men lam yafi lil ikhwani kana maghmuzun nasabi. Ai i cili nuk i mban premtimet e tij, karshi vëllezërvet e tij, thot ky është një njeri i pasaj. Thot është njeri i pasaj në kuptimin e familjes, nga se mbajtja e premtimit ka të bëjë edhe me sojin prej ka vjenaj, nga se pikrisht kjo vlerë kultivohet në familje. Njerëzit edukohen për rëndësinë e kësaj vlere me familjen e tyre. Një tjetër thot, el vefau markabum min el adli, wal gjudi, wal nëgjde. Thot, mbajtja e premtimit përbëhet prej disa komponenteve, prej drejtësis, dhe thot, ai cili është i drejtë, ai cili mban premtimin, do të jetë i drejtë. Pastaj komponenti tjetër është bujaria. Pikrisht njeriu bujar, bujaria e tij e nxit dhe e detyron me mbajt premtimin. Po ashtu thotë shpirti i madh është një komponent tjetër i cili njeriu e nxit që ta mban premtimin e tij. Një tjetër Aun ibn Nu'man al-Shaybani thot li'an amuta 'atashan uhibbu ilayya min akuna mukhalifa al-maw'ida mukhalifa al-maw'id thot sikur un të vdes nga etja është më e dashur për mua se sa ta shkeli premtimin tim. Do të thotë aq larg shkon ky burrë dhe ky njeri në raport me mbajtjen e premtimit. Ska dyshim se mbajtja e premtimit sjell shumë fryte, shumë rezultate, shumë dobi. Po i përmendin disa prej dobive. E para nga aspekti i besimit, nga aspekti i imanit është se ai i cili i përmbahet e përmban premtimin e tij dhe realizon premtimin e tij, ai do të shpërblehet nesër në ditën e Kiametit, sikur e pam më herët, edhe nga ajetet dhe hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pastaj një dobi tjetër është se ata cilët i përmbahen premtimeve të tyre dhe e mbajnë zotimin e tyre, kjo tregon se ata njerëz janë të devotshëm dhe i frikohen Allahut subhanahu wa taala. Një dobi tjetër është se pikrisht mbajtja e premtimit si rjedhoi e sjell dashurinë e Allahut subhanahu wa taala. Një dobi tjetër është se mbajtja e premtimit është shkak shumë i rëndësishëm i cili prodhon stabilitet, i cili prodhon siguri dhe i cili dhe si vlerë edhe e parandalon gjakderdhjen. Kjo është një pikë shumë e rëndësishme. Do thotë mbajtja e premtimeve prodhon stabilitet, siguri dhe parandalon gjakderdhjen. Nëse ndokujt i është premtu diçka dhe ai fillon të shpresojë dhe ndoshta edhe të varet nga ai premtim, në momentin kur nuk realizohet ai premtim dhe nuk ka arsye pse nuk është realizuar premtimi, atëherë mund të vi deri edhe te një rrezik shumë i madh. Andaj
pikrisht mbajtja e premtimit prodhon stabilitet, siguri dhe parandalon çdo konflikt, madje edhe gjakderdhjen. Një dobi tjetër është se mbajtja e premtimit sjell shpërblim të madh, si dhe ajo e fundit është se ata cilët i përmbahen premtimeve dhe zotimeve të tyre, do të jenë ata cilët do të hynë në xhenetet e Allahut subhanahu wa taala për shkak të kësaj vlere dhe kësaj vepre të mirë. Kur jemi tek mbajtja e premtimeve, mbajtja e premtimit në kuptimin general është dy lloje. Mbajtja e premtimeve në raport me Allahun fuqiplot, në raport me Krijuesin, konform detyrave dhe obligimeve që burojnë prej statusit të robit, momentin kur robi ka pranuar për Krijues Zotin e tij Allahun subhanahu wa taala. Kjo është lloji i parë i mbajtjes së premtimeve, duke i kryer obligimet dhe detyrat të cilat Allahu na obligon. Dhe lloji i dytë i mbajtjes së premtimeve është mbajtja e premtimeve që ka të bëjë mes krijesave në mes vete. Qofshin ato marrëveshje, qofshin ato kontrata, qofshin ato premtime, zotime e kështu me radhë, do të thotë këto janë ato që duhet të ti kemi parasysh. Po i përmendi disa prej formave kur manifestohet dhe shprehet mbajtja e premtimit. Nëse fillojmë prej llojit të parë, kur robi e mban premtimin e tij në raport me Zotin e tij, do të thotë premtimi mes robit dhe Zotit. Kjo është shumë e rëndësishme. Për shembull, thot Allahu subhanahu wa taala: "Alam ahad ilaykum ya bani adama an la ta'budu ash-shaytana innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim." O ju bita ademit, mos e adhuroni shejtanin, nga se ai është armiki juaj i përbetuar, ma adhuroni mua dhe qëndroni stabil në rrugën e drejtë. Elam ahad ilaykum, a nuk është ky premtimi që unë e kam marr nga ju? Do thot Allahu Dhul Gjelal kërkon që ne të rim besnik kësaj bese dhe këtij premtimi. Një formë tjetër e manifestimit të mbajtjes e premtimit është kur njeriu, e tash në raportin mes krijesave, kur njeriu e mban premtimin në kthimin e borxhit. Për shembull, nëse një njeri ka pas nevojë dhe ka huazu disa të mjete prej një personi tjetër, konsiderohet mbajtje e premtimit që ky ti përgjigjet pronarit të parave varësisht prej marveshës që e kam pas dhe t'ja këthen borgjin me ko. Thot pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, men akha dhe emualen nasi juridu edaha, edallahu anhu, o men akha dhe ha juridu itlafaha, atlafahullah. Thot pejgamberi sallam hadith shumë, mirën cishëm në lidhe me atat cilët kanë nevoj që t'marin borgj dhe marin borgj, thot i dërguar i Zotit, kush u merë borgj njerëzve, pasurin e tyre, dhe kur ju merë borgjin, e ka qëllimin mja u këthy borgjin. Thot Allahu do t'ja mundëson këti njeriut, Allahu do t'ja mundëson, do t'ja letëson që këj njerit t'i këthen borgjin. Ndërsa kush i merë borgj me qëllim që mja hongër paret dikuj, mas mja këthy borgjin, thot atëherë Allahu do t'ja hubë bereqetin pasurisë ti. Allahu do t'ja hubë bereqetin pasurisë ti, është shumë e rëndësishme. Një form tjetër, apo një fotografi tjetër e mbajtjes së premtimit është premtimet dhe marrëveshjet që kanë të bëjnë mes dy bashkëshortëve, mes burrit edhe gruas, edhe kjo është shumë e rëndësishme. Thot pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, e haqqu shuruti an tufu bihi mastahlaltum bihi al-furuj. Thot prej obligimeve dhe marrëveshjeve më të rëndësishme që duhet të realizohen, duhet të përmbushen ato, janë marrëveshjet që dhe marveshët dhe premtimet që buri dhe gruja njëri tjetrit i kanë jap apo janë marvesh në mes tëre. Po ashtu, një form tjetër e mbajtjes e premtimit shpërfaqet në një rast tjetër, kur për shembul ti ke nevoj për një njëri, për me të shërbyty, për me të kry një pun të caktuar, dhe ti e ke bo një marveshje për shërbimin që të ofron ai njeri me pagu sipas marrveshjes që jeni marrvesh. Kërkohet me mbajt premtimin
qoftë ai shërbim ditor, qoftë javor, qoftë edhe punëtorët që punojnë me pagë mujore, marrëveshjet dhe kontratat duhet të respektohen dhe nuk duhet të hihet në hak këtyre njerëzve. Thot pejgamberi alayhis salam, "Utul ejira ajrahu qabla an yajuffa 'urquh." Në hadithin e Ibn Majes, pejgamberi tha ka porosit me u jep shpërblimin apo hakun punëtorëve para se t'ju thahet ndirsa. Do të thot, nëse ai ka me punu deri në ora 5 prej mëngjesit, prej orës 7 mëngjes apo deri në 8, atëherë ti mos prit me kryaj komplet orarin, mirë po paguje para se ti thahet ndirsa, apo nuk ka të keqe, nuk është gjuna, nëse në përfundim të orarit sikur është marrveshja, po mos leja me shkel fjalën edhe mos më jep hakun dhe mos më e pagu për ato që jeni marr vesh. Një formë tjetër kush përfaqet forma dhe manifestohet mbajtja e premtimit është kur njeriu e përmbush zotimin e tij. Kur njeriu e përmbush zotimin e tij, thot pejgamberi sa men nadhara an yuti Allah fal yuti wa man nadhara an ya'si Allah fala ya'sihi. Kush zotohet se do ti nënshtrohet dhe do ta adhuron Allahun, leti nënshtrohet ati. Ndërsa kush zotohet se do të bëj gjuna Allahut, ky zotim nuk duhet të qohet në vend. Pastaj një formë tjetër kur ku shpërfaqet dhe shihet mbajtja e premtimit janë ato marrveshjet dhe kontratat që kanë të bëjnë me shitblerjen dhe tregtin, edhe aty duhet të mbahet dhe duhet të realizohet premtimi. Një formë tjetër, dhe kjo është e fundit, ka shumë forma, është mbajtja e premtimeve që vinë prej liderëve, prej prisave, qofshin ata në nivel lokal, qofshin ata në nivel nacional, kërkohet prej atyre prisave, prej atyre liderëve që kërkojnë pozitën, kërkojnë bajraktarllokun, kërkojnë me qenë prisa të qytetarëve, dhe ata premtojnë se nëse unë do të bëm i pari i juaj, unë do të realizoj këtë, ju siguroj, atëherë është obligimi atyre me i realizu krejt premtimet e tyre, që ata janë zotu dhe kanë siguru se do t'i përmbushin dhe do t'i përmbahen premtimeve të tyre. Kur e shohim jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në këtë sferë shohim se pejgamberi sa ka qenë njëri shumë i përpikt që i ka përmbush dhe i ka mbajtë të gjitha premtimet dhe zotimet e ti. Qoftë në raport me armikun, qoftë në raport me besimtarët, qoftë në raport me gratë e ti, qoftë në raport me besimtarët, qoftë në raporte kur kemi të bëjmë me shitblerjen, në të gjitha natyrat dhe aspektet e premtimeve, marrveshjeve, zotimeve, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ishte shumë preciz dhe kujdesshëm në mbajtjen dhe realizimin e premtimeve të tij. Të njëjtë dhe të tillë ishin edhe shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilët ishin edukuar pikërisht nga vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të cilët ishin në gjendje gatishmërie maksimale duke u përmbajtur premtimeve të tyre. Prandaj edhe jo rastisht Allahu Dhul Gjilal kur i përshkruan shokët e pejgamberit alajhissalam në kapitullin Ahzab thot: "Min al-mu'minina rijalun sadaqu ma'ahadullaha alayhi, faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila." Pra besimtarve ka burra të atill që besën e tyre, zotimin e tyre, premtimin e tyre që kanë dhënë nuk e ndryshojnë. Ajeti ka zbrit për Mus'abin, mirë po ajeti është i përgjithshëm, vlen edhe në kohën tonë. E kemi Ebu Bekrin radiallahu anhu si shëmbëlltyrën në muslimanëve mas pejgamberit alajhissalam, sa ka qenë i kujdesshëm në mbajtjen e premtimeve të ti. Pastaj kemi edhe shumë shembuj në historinë islame që të regojnë pikrisht për këtë ndjesi të muslimanëve sa i përket mbajtjes së premtimit. Kur jemi tek ana e kundërt që ka të bëj me shkeljen e premtimit dhe zotimit apo marrveshjeve, nga se këtu të gjitha hynë, duhet të kemi kujdes të mos lejojmë të na godet hadithin të cilën e dëgjuam më herët, nga se e kundërta e mbajtjes së premtimit është shkelja e premtimit apo zotimit apo marrveshjes. E shkelja e kësaj ka të bëj me mentalitetin e hipokritit, munafikut, si kur e dëgjum në hadithin e pejgamberit alesam, ku pejgamberi identifikoj personalitetin dhe mentalitetin e ti, dhe në mesin e atyre 4 pikave kryesore tha, kur premton, nuk e mban premtimin. Prandaj, është shumë e rëndësishme në njetën ton, në përditshmëri, qoftë në raportin ton,
me Allahun fuqiplot, nga se ne them, mbajtja e premtimit duhet të shoqërohet në dy aspekte. Në aspektin vertikal mes robit dhe Zotit, si dhe në aspektin horizontal në mes të krijesave. Duhet të jemi të kujdesshëm në aspektin vertikal, të bëjmë përpjekje detyrat dhe obligimet tona, karshi krijuesit të krym dhe të realizojmë të gjitha ato premtime që i kemi në raport me krijuesin. Po njëkohësisht, shumë më rëndësi ka edhe të kujdesemi për këtë rrafshin horizontal në jetën tonë në mes nesh. Pastaj, duke fillu, nga familja jonë, nga se prindi, në momentin kur premton fëmijëve të ti dhe nuk e mban premtimin, atëherë fillon të qahet dhe të zbehet personaliteti i prindit përballë fëmijëve. Sikur fëmijët, nëse prindi, nëse nana dhe baba, u kanë premtuar fëmijëve këtë dhe këtë, dhe nuk e kanë realizu. Nëse kjo ndodha një herë të përsëritet për një gjë tjetër, atëherë dikur fëmijët kanë me humbë besimin prej prindërve të tyre dhe nuk kanë me i konsideru serioz prindrit e tyre dhe nuk kanë mu besu. Dhe kjo është shumë serioze, kjo është shqetësuese nëse fëmijët e humbin besimin nga prindrit e tyre. Kjo duhet të vlen edhe në raporte, për shembull, me të afërmit e tu. Pastaj, kjo duhet të vlen edhe në raporte nëse po e zojmë ke koleg, apo ke je pudhëns me punëtorët e tu. E kështu më radhë deri në gjitha segmentet e shoqërisë, madje deri në pikën më të lartë, sikur e përmendëm edhe shembullin e atyre të cilët merren me leadership, ata të cilët kërkojnë pozita në shoqëri, atyre të cilëve u besohen pozita, detyra, përgjegjësi. Prandaj, çështja e mbajtjes së premtimit, çështja e realizimit të zotimeve, çështja e respektimit të marrëveshjeve dhe kontratave reciproke, qofshin ato mes dy individëve, qofshin ato mes dy familjeve, qofshin ato mes shoqërisë në përgjithësi, qofshin ato mes dy kompanive, ku e di unë, duhet të jemi shumë të kujdesshëm, nga se respektimi i marrëveshjes prodhon siguri, stabilitet, bereqet dhe parandalon mos marrëveshjet, parandalon përqarjen, parandalon e pakënaqësitë, madje parandalon edhe gjakderdhjen që mund të vi edhe deri tek gjakderdhja. Mund të vi edhe deri tek gjakderdhja, sikur se ka ndodhur në historinë të kaluamën, edhe mund të ndodhë edhe në kohën e sodit diku në ndonjë pjesë të botës. Në fund, e lusim Allahun fuqiplot që të gjithë neve të na mundsoj që të kemi të sinqert në mbushjen e dhe mbajtjen e atyre premtimeve edhe në raport me krijuesin ton, edhe në raport me krijesat deri në takimin e radhës. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.